Për kejt Dibrant. Dibran kanë shpërthy, nuk janë një as dy a tri. Është mush veni plot me Dibran, një ushtri. Shumë veta xhelozojnë Dibranin kur e shikojnë. Është e vetmja rast që motherfucker të thot provokoje Dibranin të rëndur si top. Gjaku që rrjell në toka i ka lexon hip hop. E kena me tradit na rapin me epik. قلبي معلق فيها من كتر الحق الحكيو صاير بحلم فيها شو اعمل اللي شو قلبي معلق فيها. Po shqipe, se harrova më ju thonë, Autoservice Mondi kërkon mekanik me eksperiencë pune, paga ma e mira në Shqipëri, jo llafe, vepra. Djali është serios, welcome gjithve, shqipe, keni në numin, merrni telefon, hajde filloni punë mekanik, atë është i punë, punë bro!